të merohen të ftuarit, nuse si plasin ujrat në dasëm. Një nuse ka tronditur dasmorët ditën e dasmës së saj, sepse gjatë vallëzimit me dhëndrin, asaj plasën ujrat e lindjes. Deni, 19 vjeç, nga West Midlands, ishte 36 javsh e shtatzan, kur i kanë plasur ujrat. Ajo dhe buri i saj Karl u erdhi e papritur lindja e vajzës së tyre ditën e dasmës së tyre. Deni u dërgua me nxitim në spital dhe lindi fëmijën Jasmin në orët e para të ditës tjetër. Ishte një surprizë e madhe, por dita jonë e dasmës është edhe më e paharueshme dhe gjithmonë do të jetë e veçantë. Ndërsa isha duke kërcyer, ndjeva diçka që po më dilte poshtë këmbëve dhe kur nuk u ndal, vrapova tek nëna ime që më ndihmoi në tualet. Ndërsa ndodhesha në tualet, të gjithë mysafirët e dasmës po vinin për të më kontrolluar mua dhe dikush më rezervoi një taksi për në spital. Ka thënë ajo. Nusja dhe dhëndri vendosën të planifikojnë martesën e tyre me shpresë se ata do të martoheshin ligjërisht për para se vajza e tyre do të mbërinte në jetë.